Miqtë mi, aku jemi përsëri këtu bashkë me një tjetër hapësirë tonë në Rreze Dielli. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë dhe do të mundohemi të prekim një problematikë e cila le të themi që është paksa tabu, por ne do të mundohemi të japim informacionin e dur për të ndihmuar ndoshta një pjesë të atyre personave që na ndjekin dhe kanë këtë problem. Fillimisht do të prezantoj të ftuarën e cila na vjen pas ca mungesash këtu në Rreze Dielli, është psikoseksologja Besarda Taçi. Faleminderit që jeni sot. Mirë se na erdhe. Faleminderit. Besarda, neve kemi vendosur që të prekim një çështje që le të themi nuk diskutohet më së shumti, apo jo. Është një problem që ndoshta nuk e kemi vetëm në shqiptarët, e kanë dhe të huajt, po sigurisht që organizata botërore e shëndetësisë kanë nxjerrë disa shifra që le të themi janë problematike dhe shqetësuese. Ne sot do të trajtojmë problematikat e dhimbjes seksuale. Si përqindje shkon nga 13-15% persona që e kanë këtë problem, por këto janë vetëm njerëzit që janë të diagnostikuar, ndërsa ata që s'janë të diagnostikuar ne ende nuk e dim. Dhe fatkeqësisht përqindja mund të jetë shumë e lartë apo jo. Atëherë, faktikisht kjo lloj përqindje i përket një lloj problematike seksuale, dhimbjeve seksuale tek femrat. Po, flasim për kontingentin femëror. Atëherë, do fokusohemi te problematika e vaginizmit tek femrat. Pra si fenomen quhet vaginizëm. Pikërisht, vaginizëm, thonë problematika e dhimbjes dhe e spazmës, të pakontrolluar, të padëshiruar, të muskujve që rrethojnë vaginën. Në momentin që femra mendon, thjesht mendimi, ideja që do ketë një marrëdhënie seksuale, shkakton dhimbje. Pra, çfarë do të thotë? Vështirësia e një kontrollimi të muskujve, ne kemi 20% të muskujve që rrethojnë vaginën, të cilat janë të dëshiruara dhe neve mundet me një lloj trajnimi mendimën normalisht të ginekologut që na informon për këto lloj muskulature që rrethon vaginën, 20% është nën kontrollin ton. Po. Dhe 80% ne nuk mundet ta kontrollojmë. Pra kemi shumë pak nën kontroll si përqindje. Shumë pak nën kontroll, po nga ana tjetër, domethënë kontribimi dhe forca që mund të japim, domethënë kësaj tonit muskular që rrethojmë vaginën dhe anusin, sepse janë të lidhura bashkë, dhe që normalisht kur në momentin e njës të fëmijës janë shumë të rëndësishme, kjo lloj kontraksioni shkakton një lloj mbyllje të kanalit vaginal, e cila të bën të pamundur një raport seksual komplet. Çfarë do të thotë komplet? E shpjegojmë si cilin quajmë një raport të plotësuar? Një raport të plotësuar do të thotë pra me gjithë preliminarët e aktit seksual dhe që përfundon me ereksionin e mashkullit që lejon dhe femra e cila roli aktiv i femrës duhet ta asnjëherë nuk do ta harrojmë, e cila lejon penetrimin në vaginë. Thonë raporti seksual dhe që përfundon shpresohet me një orgazm nga të dyja palët. Po që jo gjithmonë ndodh. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që femra, ideja një akti seksual shkakton këto lloj spazme që janë nuk janë të dëshiruara dhe nuk lejojnë penetrimin. Kështu që le të themi që femra, akoma sot femra mund të ketë një moshë madhore, pra flasim për femra që vinë klinikën tonë që janë nga mosha ku fillon aktiviteti seksual deri, domethënë që prekin menopauzën. Femrat që janë akoma të virgjëra. Nga ky problem, nga ky për të problem, cilin e po flasim. Absolutisht po. Dhe ky problem është një problem ginekologjik, po që prek shumë afër sferën psikologjike. Pra janë të lidhura. Janë të lidhura dhe ekipi është formuar nga ekipi jonë, sa ekipi ku unë marë pjesë, nga një ginekolog, i cili bën diagnozën fizike, biologjike, pra të muskulaturës dhe të vaginës, dhe psikiatri dhe psikologu. Cilat janë ato shenja ose cilat janë simptomat, po themi? Okej, simptomat. Nuk është se ka ndonjë lloj simptome si dhimbje koke ose të vjellë etj. Simptoma kuptohet nga momenti që rezultati këtij lloj problematike është një rezultat që prek çiftin. Pra, një lloj martese pa konsumuar, themi ne. Ato lloj martesa që janë të bardha. Një letër e pashkruar. Pikrisht, dhe ku çifti, më thëmë, përçahet nga një lloj mos përjetimi
i sferës seksuale. Dhe femra, ndoshta femra në shumë aspekte, më thonë në shumë situata kur prezantohet dhe vjen për të bërë një vizitë ginekologjike, fakti që është ymbërtar për të bërë një vizitë ginekologjike nuk është zgjidhja e problematikës. Më thonë, janë shumë të rasta rallet. Shumë të ralla rastet, po, po. Ku femra vjen për këtë lloj problematike direkt. Pse drejtohet femra atëherë kur ndodh që një femër troket në derën e një mjeku obstetër ose të psikologut, për çfarë arsye, duke qenë se është paksa tabu, le të themi, është për Shqipëri. Arsye primare është dëshira për të sjellur në jetë një fëmijë. Një fëmijë, po. Dhe e thash sa pak më pak, fakti që këto femra nuk kanë pasur, nuk është e mundur të kenë raporte seksuale, e bën të pamundur dhe faktin që të kenë një fëmijë. Atëherë, dëshira për të pasur një fëmijë e çon ato dhe thot, unë nuk më intereson të zgjidh problematikën time seksuale. Se ndëgjohet shpesh, domethënë. Po, e ke, është e dëgjuar si shpreh. Është e dëgjuar. Mua më intereson që unë të bëj të lumtur partnerin tim, sepse ai është i privuar nga ana seksuale, sepse unë nuk jam femër në gjendje të jap atij këtë lloj kënaqësie. Pra duke marrë gjithë fajsinë mbi vete, na derdhën problem tjetër. Pikërisht. Dhe e dyta, unë dua së zbëm të sjell në jetë një fëmijë. Erdhi momenti të sjell në jetë një fëmijë. Okej, dhe përgjigja e parë që ginekologu jep dakord, uluni dhe të bëjmë një kontroll. Një kontroll manual të vulvës në rradhë të parë, duke parë nëse ka ndonjë lloj anomalie. Pastaj normal që pyetja e parë që ndodh, okej, shohim bëjmë një tampon vaginal për të parë nëse ekziston disa infeksione. Dhe stepi i tretë është përdorim një spekulum që nuk përdoret në ginekologji për të parë brenda kanalit vaginal nëse ka disa nyje ose problematike të tjera. Dhe në momentin që ginekologu afrohet pas një lloj preket, në momentin që vend doreza dhe afrohet te femra, ndodh një lloj spostimi natyral, një tërheqje. Një lloj tërheqje shumë natyrale. Dhe fillon spazma, sepse vetëm ideja që diçka do më penetroj, dhe do më krijoj një lloj dhimbje që unë nuk mund ta duroj dot, vetëm ajo krijon një lloj frike dhe një lloj fobie. Një shtyrje, le të themi, një shtyrje, një lloj distancimi. Atëherë një ginekolog i kujdesshëm e kupton se me çfarë problematike ka. Absolutisht, po, dhe ndalon, domethënë, momentin e spekulimit tek femra dhe mundohet të kuptoj. Dhe pyetjet e para janë, çfarë po ndodh tek ju? Dhe femra thot asgjë, është gjë në rregull, domethënë fillon e tërhiqet. Atëherë fillon edhe pyetë dhe për të bërë një diagnozë dhe shikon, vështron që kupton nga pyetja, ok, sa raporte keni në javë, sa raporte keni në muaj? Dhe femra zakonisht tregon që kanë vite që nuk kanë një kontakt intim me mashkullin e saj. Sepse thjesht ideja dhe fakti që do të ndodhë një lloj penetrimi në trupin tim dhe unë nuk jam gati, mua më bën të ndjehem si një femër që nuk jam e disponueshme. Dhe vagina ime në mënyrë shumë natyrale, fatkeqësisht natyrale, mbyllet. Dhe më thënë, këto janë, do më thënë, problematikat dhe motivacioni i parë që vjen dhe trokete tek ginekologu. Po, atëre nga jo, nga kjo që po shpjegoni, kuptojmë dhe një gjë tjetër që ky kontingjent femrash nuk ndodh që të kenë kontrole të rregullta tek ginekologu, ose kemi ginekolog të pakujdesshëm. Një nga të dy ose të dyja bashkë. Ndodhin të dyja, sepse duhet të kuptojnë që një femër që ka një lloj problematike kaq të vështirë për të transmetuar, për të shpjeguar. Dhe për të shprehur, po. Dhe për të shprehur, që prek shumë llojshmëri, aspektesh tek femra, i eviton. E eviton çfarë do lloj momenti të këtyre vizitave. Dhe tregohet tek femra që momenti që kuptojnë, flasin për vaginizmin në të nivelit të parë, femra kupton që ka këtë lloj problematike në le të themi në ato momentet e para që ka kontakt me mashkullin, me bashkëshortin e saj. Por që tentativat e përhershme të mashkullit të kenë një raport komplet e bën atë që ajo të paramendoj një akt dhe akoma më shumë të krijojë frenohet më tepër dhe fobinë. Dhe kështu që ginekologu kupton që kjo lloj problematike ka disa aspekte psikologjike. Dhe fakti që ginekologët duhet të jenë njerëz zakonisht të kujdesshëm, duhet të krijojë një lloj sensibiliteti dhe një dialogu me femrën, e cila duhet të ndjejë që nga ana tjetër realisht ginekologu do ta ndihmojë dhe që ka
instrumentet e duhura që mund ta të ndihmoj, sepse është shumë e vështirë që këto femra të shprehen. Kanë një stop psikologjik, pra, po kuptoj që ky lloj problemi trajtohet pra pak në grup, obstetër, psikolog, dhe jo pra vetëm, pra, është një pjesë multidisciplinare. Absolutisht, sepse jo vetëm nga ana ekspertëve, po kërkohet prezenca konstante e mashkullit në trajtime. Pra, bashkë me partnerin. Sepse nga momenti që diagnostikohet një problematikë e tillë, femra dërgohet tek një psikolog, i cili normalisht, më thonë, bashkëpunon me ginekologun dhe ndjek procedurat. Dhe, më thonë, trajtimet janë të përhershme, për të vazhdueshme, dhe fakti që ginekologu duhet atakoj pak të njëherë në muaj, femrën, sepse duhet bëj vizitën njëherë në muaj për të parë, do më thonë, gradacionin dhe për të parë ndryshimin që pëndollë të kjo femër. Dhe duhet punojmë fort mirë bashkë, nga në tjetër, mashku duhet jetë prezent, sepse nga momenti që ginekologu dhe psikologu i shpjegojnë femrës, kush janë ushtrimet, e Kegel? Për... Do flasim pak për formën e trajtimit. Ok, flasim më vonë. Por, ne tham, e hapëm këtë biset për përqindjen. Ne tham që deri diku, aty tek 12-15%. Nëse, dhe ulumtimet më tejshme janë bërë për të parë, për të prekur më mirë këtë aspekt. Por, nëse neve e zjasën në bëjmë një pyetje fare të thjeshtë dhe pyesim, ka ndodhur që 6 muajt e fundit, nuk po e shty në 2 vjeçar, po një periudhë më e kufizuar, 6 muajt e fundit, keni pasur dhimbje gjatë raportit seksual, përqindja gati trefishohet, sepse prekim në nivele shumë më të larta. Atë pjesën më të avancuar, sepse sigurisht që raporti ka një fazë para përgatitore, pra janë disa halka që me sa duket dhimbjet janë të ndryshme si pas fazave të raportit, apo jo? Si pas fazave. Edhe këtë pjesë ta shpjegojmë. Por jo vetëm fazave, si pas vëndit, lokalizimit të dhimbjes, sepse ne deri tani folëm për vaginizmin, por ky aspekti dhimbjes të gjenitaleve, të jashtme dhe të brëndshme të femrës, prek tematikën e disparonis, ose vulvodinis. Pra, që është? Që është, vulvodinia prek, do më thënë, gjenitate jashtme të femrës, pra, buzët të mëdha, buzët e vogla dhe klitorin. Kurse, përsa i përket disparonis të brëndshme, të flasim për kanalin vaginal. Gjithsesi, një ginekolog i kujdesshëm, në momentin që kupton dhe femra shpreh një lloj dhimbje, një dhimbje të përzgjatur seksuale, nga momenti që ndodh penetrimi, diferenca mas, si mas, më thonë, vaginizmit dhe disparonis, është sepse vaginizmi, thjesht mendimi, ndodh kontraksioni. Kurse disparonia, nga momenti që unë kam një penetrim në aktin seksual, atëherë ndjej një dhimbje, një dhimbje shumë të fortë. Dhe deri diku, deri në vitet 70, femrës zakonisht dyert ju mbyllen sepse thonë, ok, problemi jot është një problem mendor. Është një problem mendor sepse ti e ke në mendje dhimbjen tënde. Kategorizoheshin si femra histerike ose me problematike shumë të forta. Me epitete jo të këndshme, kështu që askush nuk donte ti të dëgjonte dhe sigurisht që askush nuk trokiste në përdyer për të zgjidhur këtë problem në atë periudhë. Dhe ndodh kjo që mjafton që femrës ti thuash, të kuptoj, problemi jot nuk është mendor, por është një problem real, i dhimbjes reale, atëherë femra që të coa, dhe thotë, okej. Por, kur flasim për disparonin, do të bëjmë shumë kujdes, sepse diagnoza është pak, trajtimi është pak më i gjatë, sepse çfarë do lloj infeksioni, çfarë do lloj, domethënë deri diku te kandida ose herpes vaginalis ose disa problematika infektive mund të shkaktojnë ndhimbje, po të përkohshme, që mund trajtohen. Nuk trajtohen për vite. Absolutisht me pumata, domethënë lokale të vulvës ose problematika që prekin domethënë brëndësinë e kanalit vaginal, domethënë problematikat e vezoreve, endometrioza, inflamacione të brëndshme dhe ato janë të përkohshme. Domethënë femra kupton që përpara unë kryeja marrëdhënie seksuale në mënyrë shumë të qetë dhe ndodh që nga ky moment dhe ja shpreh domethënë ginekologut këtë problematikë, ndodh që kam një lloj dhimbje që ka ndodhur nga momenti që unë kam një problematikë të lidhur domethënë me inflamacion edhe problematika të tjera. Nga momenti që ginekologu ka kuptuar që kjo dhimbje i përket një lloj sëmundje primare dhe disparonia është sekondare, atëherë trajtohet në mënyrë të ndryshme ginekologjike. Nga momenti që kupton që dhimbja i përket një përjetimi
jo të qetë, pra, të aktit seksual, atëherë trajtimi i disparonisë është i ngjan trajtimit të vaginizmit. Dhe trajtohet, do më thonë, me ndihmën e ginekologut dhe të psikologut bashk. Po, për para se të kalojmë tek fazat e trajtimit, si pas shpjegimeve që ju sa po bët, mund të themi, përsa i përket këtyre problematikave që ne po diskutojmë, janë probleme të lindura, të fituara, kanë moshë, si ndodhin, duke qenë se pas kanë dhe disa halka ose disa hapa. Okej. Okay. Deri tek vitet e pra, flas vitet 70 kanë qenë për ne, më thon, kur them për ne flas për specialistët që jetojnë, më thon, larg Adriatikut dhe prekin pjesën e Europës së Veriut. Për ne vitet 70 kanë qenë revolucioni seksual. Pse revolucion seksual? Do të thotë që në atë moment Master Johnson që ishte një çift psikiatrës, ginekolog dhe filluan dhe i dhan, do më thënë, fjedimin seksuologjisë. Dhan një alarm, le të themi. Një alarm. Në vitet 70 kuptohet dhe ndalon ajo ideja që gjërat janë o të lindura, o gjenetikisht të definuara, ose mendërisht, më thënë, nga të pazgjithshme dhe duhet ndalojmë aty. Ky çift që sot, më thënë, themi që sot, më thënë, këto argumente trajtohen fal tyre, dhe nga ana tjetër, do më thënë, dhe Helen Kaplan, që ka qenë një terapiste, më thënë, psikiatre dhe terapiste seksologjike, e seksologjisë shumë, le të themi, shumë kujdesme për aspektet femërore, dhe mos të dhimbjeve gjenitaleve femërore, kanë kuptuar që ka disa faza të kësaj problematike dhe flitet për një vaginizëm të që ka ndodhur, do të thonë, të përhershëm nga raporti seksual i pari. Flitet për një lloj vaginizmi situacional që do të thotë, do të thonë, në disa raporte ndodh, por jo gjithmonë. Pra, këto femra kanë pasur një lloj penetrimi dikur ose vazhdojnë ta kem, por jo gjithmonë, jo kur e dëshirojnë. Do të varet nga partneri. Ose, në më thonë, një lloj vaginizmi që ndodh me një partner të caktuar. E atër, shohim të që trajtimi ndryshon, sepse është ndryshe vaginizmi primar, që ai pari fare që fola, ku femra, që është akoma e virgjë, pra një femër 42 vjeçë që mendonë që erdi momenti që unë të kem një fmi, dhe një kontrol ginekologjik zbulohet që është akoma e virgjë, ai është primar. Ndoshta femra tregon që në adoleshencë un kam pasur tentativa një lloj masturbimi, por nuk ja kam dalë dot. Jam jashtëzakonisht jam friksuar dhe atëherë, por gjithsesi femra është e virgjur në vaginizmin primar. Në vaginizmin që ndodh me partnerin, trajtimi është i ndryshëm. Domethënë që kuptohet që përjetimi i raportit me partnerin diçka që përket çiftit dhe jo, do më thonë, për jetimit individual të femrës të raportit seksual. Gjithashtu dhe për disparonin, do më thonë, duhet kanë në trajtime paksat të ndryshme, po gjithsesi, dhe pse flitet për dhimbje të gjenitaleve, në disparonin janë të lidhura, duhet bëjmë shumë kujdes, sepse janë të lidhura dhe me infekcionet. Pra duhet të specifikojmë mire, kjo gjë varet shumë nga ginekologu, nga kontrolet që bëjmë. Ndalemi pak tek format e trajtimit. Cilat janë format e trajtimit edhe si janë sipas fazave që ne shpjeguam, duke nisur nga simptomat, simptomatologjia deri tek pjesët e tjera më. Okej, kur flas për ekip multidisciplinar do të thotë që kjo lloj problematike është nevoja absolute të trajtohet nga një ginekolog, nga një obstetër, dhe nga një psikolog, të cilët janë prezent në gjitha fazat, nga diagnoza deri te trajtimi kompletuar. Po. Dhe do të thot, nga momenti që u vërtetua liveli vaginizmit, hapi parë është informacioni. Informacioni ndaj femrës. Do më thonë, thjesht struktura e vaginës, thjesht muskulatura, dhe ideja do më thonë që neve mund të kemi kontrolin dhe ne mund të lejojmë trupin tonë të ketë një lloj përjetimi, dhe më thonë, totalisht pozitiv në momentin e penetrimit, dhe për të ndodhë një penetrim në mënyrë shumë të qetë, duhen bërë disa ushtrime. Këto ushtrimet i ka zbuluar Kegel, edhe që në ushtrimet e Kegel. Ka marrë emrin e vetë personë. Pikrisht, sepse ishin një zbulim, ideja që neve mund të kemi, dhe më thonë, mund të ushtrojmë një lloj
zotësiete të trupi jonë dhe pikërisht... Marim në kontrol disa pjesë të cilat... Janë tonat, është e jonë, është e brëndshme e jona. Atëherë, ai më thonë, shpjegoj se si mundet të ushtrojmë, do më thonë, muskulaturën e vaginës, që rrëthojmë vaginën dhe anusin. Atëherë janë shparfola për këto lloj spazmash dhe janë spazma, do më thonë, që rrëthojnë dhe mbyllin vaginën. Ne do të bëjmë të kundërtën. Pra, gjinekologu duhet të tregoj se si neve mundet të mbyllim muskulaturën e vaginës dhe ta çlirojmë më shumë ngadalësi. Dhe femra si tregohet, do të thonë nga momenti si mund të zbuloj femra, sepse femra nuk e ka ndjesinë e asaj lokalizacionin, do të thonë të vaginës brenda vetes. Po, pjesa si duhet të fillojë dhe të ta marrë në kontroll, thjesht të marrë jetë, sepse ndjen si diçka shumë pasive. Atë thonë në momentin që femra urinon, kupton që mund ta ndaloj urinën. Në atë moment, ajo ka një ndesi që, okay, ka diçka brenda vetes time që unë mundem të manovroj. Po. Dhe i shpjegoj, do të thonë, ai është muskuli që ti duhet të ushtrosh. Pra, 5 minuta në ditë, dhe faktikisht neve, do të thonë, në klinikën tonë, ja, fillojmë edhe adoleshentëve, që në adoleshentë duhet absolutisht, do të thonë, që ushtrohen femrat, sepse duke ushtruar, do të thonë, muskulaturën, pra, një përmbledhje muskujve dhe një lëshim që duhet zgjasi pak disa sekonda, aty tek 10 sekonda, e tonifikon, jep një ton muskular të duhur. Pra, në menstruacionin është shumë e rëndësishme sepse femra do ndjej shumë pak dhimbje. Në momentin e shtatzanis, do ketë, sepse prekin dhe uretrën, do më thënë. Pra është një fenomen i lidhur vetëm me aktin seksual, po dhe me disa faza të rëndësishme të jetës femrës. Në shtatzanis dhe, sidomos, në momentin e lindjes të një fëmije, një ton muskular i shëndetë. Një përgatitur? Është, më thënë, lejon, do më thënë, dalje në fetusit. Një lehtësim të aktit të lindjes më të marë. Dhe sidomos nga momenti që femra, kur lind femra, këto lloj ushtrimi, do më thënë, gjinekologu duhet ja mësoj, në qofë se për para nuk ka ditur, do më thënë, t'i ushtronte, duhet t'i ushtroj për të të rrëshmë një lloj toni muskolar. Do më thënë, duke filluar nga ushtrimet, pastaj kalojmë... Dhe që do të fundit, sepse kemi... Ashtu kohën, do më thonë, nuk e kemi kontroluar. Okej, do më thonë, si ndollë tani, kur thamë që femra mbyllet, mbyllë, do më thonë, introitën vaginal, atër ndollin që duhet me ndihmën e gjinekologut, duhet të përdojnë njësa dilatator, që kanë madhësi të ndryshme, dhe mësohet partneri, se si ti përdojnë dilatator në momentin që kryen një marrëdhënie seksuale me femrën. Dhe femra vetë diesohet që kanali vaginal është një kanal imagjinuar i mbyllur. Realisht është një kanal vaginal që mundet të jetë aktiv me dëshirën e femrës. Unë shpresoj që të kemi të rrëfyer shumë vëmendje sot, të kemi ndihmuar shumë persona për të parë tek vetja e tyre çfarë nuk shkon. Dhe shpresoj që gjërat të mos jenë në tabu, po të diskutohen më hapur, pasi problemet kur diskutohen ashtu marrin zgjidhje apo jo. Besarta, unë të falenderoj që ishe këtu dhe të uroj sukses në punën tënde. Dhe besoj të do të kemi dhe biseda të tjera për argumentet të cilat të prekin momente të rëndësishme si shëndetësore dhe psikologjike të gjitha të shikuesve tanë. Faleminderit që ishe këtu. Faleminderit ju. Miqtë mi, dhe unë ju falenderoj që na ndoqët në këtë bisedë me psikoseksologen Besarta Taçi.